është thjesht një rastësi, por dy sundimtarët autoritar që kanë miqësi me njëri tjetrin do të kthehen problem për Evropën dhe SBA-t. Teksa pushtimi gjatë duke shkelmuar parimet e demokracisë do t'i kthej de facto në sultan. Në 14 maj, presidenti turk Recep Tayyip Erdogan dhe kryeministri Edi Rama do të masin forcën me elektoratin e varfër, të shantazhueshëm apo edhe të blerë. Të dy janë në një pikë kritike. Erdogan ndodhet para pakënaqësisë së madhe popullore për shkak të tërmetit tragjik dhe mungesës së masave të shtetit për cilësinë e ndërtimeve që u rënuan. Ndërsa Rama sikur më parë është i detyruar që të fitojë zgjedhjet lokale në çdo formë për të pasur si garanci për mandatin e tij të katërt. Si barg shpëtimi, Rama shes zgjedhjet lokale, duke fituar shumicën nga 61 bashki të vendit dhe rënuar edhe më shumë opozitën, ai kërkon që të duket si i vetmi që SBA-t do të jenë të detyruara të bashkëpunojnë me të. Madje ti ri për këdhelin kokën, ashtu siç kanë bërë disa syresh në majën e ambasadës amerikane në Shqipëri, apo individ të ndryshëm në dash që u përshkuan aq lehtë nga miku i Ramës, McGonigal. Çuditërisht, 14 maj mund të jetë ditë feste për dy autokratët e mëdhej të Evropës, Recep Tayyip Erdogan dhe Edi Rama. E sigurt është edhe se që të dy në rast suksesi do të telefonojnë njëri tjetrin për të uruar pushtetimin dhe shkelmuar edhe më shumë parime demokratike në vendet respektive, që duket se po ushqyon sultanizmi.